Çka është e vërtetuar gjithmonë, edhe e thotë edhe një teoricien shumë i famshëm Mark Lazarit ka studiuar gjitha konfliktet politike të viteve të fundit që kur ka dy palë që duan ta azisojnë njëra tjetrën, pak nga pamje verbale se në aty aty ka probleme madhore po. Po pala tjetër që futet, pala tjetër që futet, sigurisht që o do duhet të bëj si këto, që nuk mund të bëj dot si këto, ose do rrin hije dhe ato do të përgjigjen flakët tyre. Sepse konflikti është gjithë i stisur, është gjithë i paqen. Kur thash fillim që është depolitizuar komplet klasa politike. Një klasë kur depolitizohet ka dy ka dy veti tjera. Njëra bën si e arsyeshmja, reasonable. Tjetra bën si ekstremja, se nuk mund të jetë dot ndryshe. Asnjëra nuk, po njëra nuk është ekstreme dhe njëra nuk është arsyeshme. Pra kur thimë arsyeshme zoti Rama, qeveria bën, çka ne jemi të kujdesshëm, ne jemi të qetë, ne mbretërim ligjin, ne bëjmë këtë, ne jemi paqja, negociata, ku diun, Shqipëria e drejtë dhe e mirë. Tjerë thonë ne jemi, më thonë se ekstremi, ne duam revolucionin, mos bien civile, kjo është qeveria që do krehet, po e krejm, ë? Pra të dyja, as ky nuk është ekstrem dhe as ky nuk është arsyeshmi. Të dyja janë jashtë roleve. Të dyja e kanë stisje, të dyja e kanë rol. E kanë rol të bashat mesmin tani në gjithë këtë. Tani është shumë e vështirë pra thash dhe domethënë unë mendoj se procesi politik në Shqipëri ka dalë nga binaret pa. Normal, do mund të kontrollohet, do mund të marrë formë si pasojë e këtyre presioneve të mëdha gjigante që vijnë nga pushtetet tjera që janë në pushtetet e drejtësisë, sepse ato do mund ta rifusin në binar politikën. Politika ka dalë komplet nga binaret. Dizën e ente, dua këtu një mendim tuaj personal, jo analizë, po më shumë atë si e mendoni ju se do duhet ishte. Dizën e ente, me shumë gjas kam përshtypjen do të votohet edhe arrestimi i zotit Berisha, të miratohet pra kërkesa e nisur nga SPAK. Do t'ishte një zhgënjim për ju mos marrja pjesë e grupit Basha në këtë votim? Po patjetër që do ishte. Unë do doja të ishin. Shiko, unë jam për këtë gjë. Domethënë, unë nuk jam për të bërë luftë me sharje, me leva, me tolla, me helmeta. Po, por është momenti për vendime? Por unë jam që njeriu duhet të marrë me dinjitet qëndrimet e veta. Publike, dveja atje, do mendoj që do shkojnë atje. Aq sa mund të lejohet shkojnë disa atje, do ndodhi prapë kjo me shamat, po këta duhet çfarë vullnetin për të qenë. Shiko, politika si dorel, gjëja e parë është ti duhet dëshmosh që ke disa ide që i mban këto ide seriozisht, që nuk i traton të rrugës si do qefi situatës, që i dëshmon pse i ke ti këto dhe jo dikush tjetër. E di pse bëj të pyetje, sepse Basha në momentin që solli përjashtimin e Berishës nga Partia Demokratike tha unë di ca gjëra që ndoshta shumë persona nuk i din se unë kam informacion. Tani, në bazë të këtyre informacioneve që Basha ka, besoj unë në këtë rast, po vin edhe hetimet, non grata e të tjerë me radhë. Dhe tani, të mos votosh, të thotë të dalësh kundër asaj që ke thënë vetë. Zyrtarisht e tha nga shprehje për krajin drejtësinë, për krajin heqjen imunitetit për gjithë. Kështu që unë nuk besoj, unë mendoj që edhe do shkojnë dhe fizikisht, edhe duhet shkojnë dhe fizikisht. Okay. Kështu mendoj unë. Nuk ka kuptim, shiko. Nëse flasim për shiko, a di nga sa matet një shoqëri vetëm nga gjemat nga shoqëri. A ka apo s'ka njerëz mbi ligjin? Ka që është e gjitha. Gjithë përpjeka njerëzore, të paktën në botën perëndimore, po në botën. Ne kemi akoma. Po sigurisht që kemi. Shiko, në vitin 1215 u bë një gjë monumentale në Britani, Magna Carta. Edhe ç'a ishte? Thjesht kufizimi për shtetin mbretin. Mbreti u vodi mbretin në ligjin. Në perëndërit myslimane, në tek gjitha kalifatet, s'ka qenë kur kalifi mbi ligjin. Asnjëherë, as sultani jo. Ke prodhuar në këto kohra me Enver Hoxha, me kunit me këto 30 vite, njerëz mbi ligjin.